I konsideruar deri tani si një nga bashkëpunëtorët e drejtësi status nga i cili do të përfiton të lehtësira në dënimin e ti, Julian Sinana i njohur si vrasës me pages, me sa duket nuk të traket më këtë pozicion. Prokuroria ka kërkuar heqin e statusit të penduarit për këtë të pandeur, pas deklarimeve të fundit të bëra prej ti në seanca gjyqësore. Donë se procesi po zhvillohet me dyert të mbyllura, mësoj se i pandeuri ka mohuar shumë prej krimeve, për të cilat më par ka pretenduar se i ka kryer, dhe për këto janë siguruar edhe prova. Ky pozicion i ri i ti ka bërë që organi akuzës të propozoj daljen e ti nga shërbimi i mbrojtjes dhe kjo pritet të finalizohet në seancën ku prokuroria do të japë konkluzionet përfundimtare. Ndryshe nga bashkëpunëtorët e tjerë të drejtësisë, pretendimet e të cilëve janë unison me përfaqësuesit e prokurorisë, Julian Sinana i ka shfaqur vetëm kundërshtim me prokurorët në sallën e gjyqit. Kjo u duk që në seancën e parë të hapjes së shqyrtimit gjyqësor, ku Sinana i akuzoi prokurorët për hetim jo të plotë dhe për mos arrestim të disa personave për të cilët ai vetë kishte pohuar fakte kriminale. Akuzat e tij të herpashershme drejt përfaqësuesve të akuzës apo gjykatës ka vënë në rrezik serioz procesin, pasi avokatët e të pandehurve të tjerë në proces kanë ngritur pretendime për pabesueshmërinë e thënieve të tij. Statusi i bashkëpunëtorit merret me vendim të komisionit të posaçëm pranë zyrës për mbrojtjen e dëshmitarëve, i cili drejtohet nga zëvendësministri i Brendshëm.